Sepse ajo që ka rëndësi këtu, nuk është vetëm të shikojmë se kush çliroi, kush të shkrepi armën i parë, jo, është e nevojshme të kuptojmë se kush e organizoi të gjithën këtë sulm. Dhe po ashtu bëhet fjalë për kampet e trajnimit, dhe nëse nuk e dini se është e vërtet, po ne duhet të zbulojmë cila është infrastruktura dhe cili zinxhiri furnizimit për këtë sulme, sepse ky zinxhir furnizimi, kjo rrugë financimit, rekrutimi këtyre personave, dukesh si mercenar të Wagnerit. Dhe ka shumë gjashmërim ato që kemi parë në Ukrainë, pra mund të jetë një organizat më madhe, cila ndoshta planifikon sulmet e tjera, dhe shumë e nevojshme që ne ta shkatrojmë këtë organizim në mënyrë që të përmirësojmë situatën e sigurisë në veri të Kosovës. Këtë do të thoja lidh me presidenti Vučić. Kam në profesor Arsim Sinanin në bisedë, profesor i njohur në Universitetin e Prishtinës, por kam dhe unë një pyetje më pas dhe e kaloj profesor Sinanit. Zoti Shi, një kolege, Alice Taylor, gazetare britanike, por që punon për Euronews, më ka çuar një pyetje për ju, e cila shprehet: si ka mundësi që KFOR-i, një forcë e cila është për të ruajtur kufirin, për të ruajtur qetësinë dhe gjithçka tjetër në veri të Kosovës, si ka mundësi që KFOR-i ka kaluar për para syve një municion kaq i madh dhe nuk ka parë asgjë? Si fillim, KFOR-i ka bërë një punë shumë të mirë në përmbrojtjen e personave në veri të Kosovës, dhe madje shumë ushtarak të KFOR-it në qeshorën e Korrik, ku ka pasur protesta të ndryshme dhe të dhushme, disa ushtarë të KFOR-it u lënduan dhe disa prej tyre janë ende në spital dhe kanë paguar çmimin. Pra KFOR-i ka bërë gjithçka të mundur.